1.025 vëshguës të vendit dhe të hua janë akredituar për zgjedjet lokale të 7.10 të torit. Si pas të dhënave nga Komision i Shtetrori Zgjedjeve, zjedje do të monitorohen nga 714 vëshguës të vendit. Janë akredituar 512 nga Asociacioni Qytetar, Aksios 2017, Shkup 190 nga Shukjata Civil, si dhe 12 nga Instituti për Strategi Ekonomike dhe Mardhenjë Ndërkomptare në Shkup. Janë akredituar edhe 219 vëshguës përshgues në dërgomtar dhe 20 përkthyes. Misioni i posaqëm për vlerësimin e zgjedjeve të OSB Odirit ka kredituar 217 mbëdhjet ambasada Amerikane 5 mbëdhjet, ambasada e Britanisë ma dhe 7, ambasada e Francës dhe Hungarisë nga 6, IFES nga dhe ambasada e Shqipëris nga 5, ambasada të Rusis, Holandës dhe Italis nga 4, ambasada të Qekis dhe Kroacis dhe Komisioni Qëndror Zgjedhori Bosnje e Hercegovinas nga 3, ambasada të Greqis, Bulgaris dhe Spanjës nga 2, kurse ajo e Belgjikës një vëzhgues. Sipas afatit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, akreditimi i vëzhgueseve për këto zgjedhje ka përfunduar më 06 tetor.